Pijet janë bërë gati jo për ndonjë mbrëmje muzikore. Anëse atmosfera ngjasonte me diçka të tillë. LDK këtu ftoi takim me rinin e Kamenicës. Para se të hynë në sallë, u përshëndetën nga kandidati për kryetar Shaib Surdulli. E ky për ta kishte një kërkesë. Dikush u pa fort i uritur, saqë pa përfunduar ushqimin nuk deshi të lëvizte vendi, derisa të tjerët filluan të futen në sallë. Me të rehatuar rinia, erdhi edhe i pari partisë sa Mustafa. Në këtë moment u dëgjua fort zërimi i koçerëve. E ata që me vete kishin simbole të partisë ishin teje të pakët. Me gjitha të, entuziasmi të rinive zgjoj nostalgji tek Shaib Surdulli. Po ma qënë edhe madhen e kohës e Ibrahim Rugovës. Ky kur përshëndeti Mustafën, unë gatrua paksa. Ishë kryetarin e qeverisë, ishë kryeministrin e qeverisë Republikës Kosovës, akademik Isa Mustafa. Kur erdhi momenti shpalosjes së planit për të rinë, nuk patin gatresa. Dha edhe një ide se si të shfrytëzohet objekti vjetër i komunës. Ato zyret, objektet të vjetër të komunës do të jenë për të interesuarët që dojnë me fillon dhe një biznes. Kë premtoj edhe investime në klubet sportive, e pat edhe një kritik ndaj rivalve të ti që thot se nuk kanë shka të japin për Kamenicën. Për këtë e ka një arsye. Se cili për juve që jeni këto, që jetoni në komunën Kamenicës, jeni më të mirë se kandidat të tjerë të cilët jenë kandiduar nga Prishtina. Njëjtë tha dhe Isa Mustafa, por kë i inkurajoj të rinjët që të punojnë edhe më shumë e më pas të japin leksione vendeve evropiane. Ne du të integrohemi mirë në BE në qofë se jemi të zhvilluar. Në qofë se as kush nuk frigohet nga ne që ne do t'jemi azilantë të ardhshëm në vendet e bashkimit evropian, por t'jemi ne cilë do t'i ofrojmë dije dhe përvoja vendeve të bashkimit evropian. Edhe Mustafën u duk se kishte marrë malli për punën si kryetari i Prishtinës. Kjo pasi që thotë se punon të punë që ishin të lidhura direkt me qytetarët. Është knasi e madhe një pemë e mbjellë në komunë, një shkollë me ndërtu në komunë, një qerë dhe të fëmijëve me ndërtu. Krejt në fund, këtu u prezentuan kandidatët për asambletë të Kamenicës. E shumica e pijeve mbetën të paprekura.